Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Bresheri sa një kokër arre ndërgon mbi 100 persona në spital dhe ka plagosje të rënda. Colorado SBA, një studim me Bresher ka rënë në Colorado, ku Bresheri ka qenë sa një kokër arre. Studia e Bresherit ka qenë kaq e shpejtë sa njerëzit në rrugë janë gjetur të papërgatitur. Në një koncert që po ndodhej atë çast, janë plagosur mbi 90 persona, duke i gjetur ata në befasi. Kokrat e Bresherit kanë shkataruar shumë prona, të mbjella makina dhe kanë plagosur gjithashtu shumë njerëz, të cilët ndodheshin në rrugë, transmeton Shikopik News. Në spital janë paraqitur njerëz me unë të thyer, të përgjakur, sikur të kishin qenë në një luftë me gur. Stuhia zjati deri në mëngjes dhe dëmët ishin të shumta. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.